Ju kujtohet që qetësori Big Brother shihni sa shumë ka ndryshuar tani. Me siguri të gjithë e kujtoni qetësorin. Konkurrentin e edicionit të dytë të Big Brother, i cili arriti të rëmbente jo vetëm zemrat e publikut shqiptar, por edhe çmimin e fituesit të reality show-t. Pas përfundimit të spektaklit, daljet e tij në ekran kanë qenë të pakta. Ai ka vazhduar jetën në Vlorë. Konkurrenti ka ndryshuar mjaft dhe në pamjen e tij vërejm më shumë thinja. Qetësori vazhdon të mbetet një nga ish banorët më të dashur për publikun.